E për të folur për këtë çfarë ka sjell vizita e Melonit, zhurma e madhe që ka ndodhur në Itali, një faturë e papaguar për cilën më pas Meloni urdhëroi ambasadorin italian ta paguante në një restoran në Berat ku katër turistë u larguan papaguar. Unë kam nësin të kem kolegun Massimiliano Koça. Massimiliano, shumë faleminderit që u bashkova në Euronews Albania. Salve, buongiorno, grazie davvero per l'invito. Përshëndetje, ju faleminderit për ftesën. Massimiliano, po e nis me një batutë. Je nga të paktët italian, mi që kam gazetar, që nuk janë në Shqipëri. Pse ke zgjedhur mos vish në Shqipëri dhe ti? Perché quest'anno c'era troppa gente. Sepse këtë vit kishte shumë njerëz, do të vi vitin e ardhshëm kur të ketë më pak konkurrencë. Okej. Okay. Atëherë Massimiliano, je gjithnjë mirëpritur dhe ftesën padyshim e ke për të ardhur në Shqipëri në çdo moment. Por ndalemi pak te vizita e Melonit. Duhet të si do duk vizita e Melonit në Shqipëri dhe gjitha drithihet që e mbuluan këtë vizitë. Credo che sia una visita importante. Besoj se është një vizitë e rëndësishme, edhe pse ndodhi në një mënyrë private, për të riafirmuar aleancën strategjike me një vend të rëndësishëm për gjeopolitikën italiane, që është Shqipëria, e cila, si që kemi thënë disa herë, përbën një partner strategjik, si për shkëmbime tregtare, ashtu edhe për bashkëpunimin evropian. Besoj se së bashku, Italia dhe Shqipëria mund të zgjidhin shumë çështje që krijojnë konflikte në të gjithë pellgun e Mesdhehut. Mendoj se kjo fazë e raporteve mes Italisë dhe Shqipërisë është jashtëzakonisht e rëndësishme që shërben për të na lidhur më shumë në mënyrë reciproke, si dhe për Shqipëri në veçantë për rrugëtimin e saj evropian, ndërsa për Italinë për të përforcuar marrëdhëniet në Ballkanin në një kohë kur kemi edhe konfliktin Rusi në Ukrainë. Kjo gjë, ky bashkim, ky afrim është gjithnjë e më rëndësishëm. E kuptoj, Massimiliano, duam ndalen pak tek artikujt e La Repubblica, Corriere della Sera, por dhe një intervist në vetë kryeministit Rama publikuar mos gaboj në nacionale, në Domani, në gazetën Domani, një intervist e Ramës, por edhe artikujt e Korrierës dhe La Repubblicas për një takim të mundshëm me Tony Blair. Çfarë të keqe do kishte nëse Meloni takoheshte me Tony Blair? Besoj se nuk do të kishte asnjë të keqe, asnjë problem. Tony Blair është një nga figurat më të rëndësishme në nivel politike evropian. Askush nuk mund ta vërë në dyshim rëndësinë e tij, sidomos për progresizmin evropian në një fazë komplekse të historisë evropiane. Ndërsa në aspekti strategjik, besoj se sua connotazione eccessivamente sovranista, eccessivamente euroscettica, soprattutto nella prima fase in prossimità delle elezioni europee, non è un ottimo biglietto da visita, e quindi la sua volontà è quella di rafforzare relazioni. Ok, ca vedo un problema vocal audio a Massimilianos. Ndjes Massimiliano, besoj të rregullohet sërish audio me Massimiliano për shkak të sinjalit, ndoshta atë këtë nuk e di, më konfirmo regjia nëse kur Massimiliano të jetë në rregull sinjali Massimiliano Koçës, kolegut gazetar nga Italia, gazetar tashmë i Linkesta, një media shumë e rëndësishme në Itali, e cila publikon shumë lajme të rëndësishme. Po ishim duke folur
në këtë moment lidhur me vizitën e Melonit në Shqipëri, takimin me Ramon, projektet e diskutuara mes dy kryeministrëve, një vizitë ndjes, një vizitë private e cila sot një reagim të madh në mediat në Itali, lidhur me një takim të mundshëm me Tony Blair, i cili po ashtu ishte në Shqipëri, por ky takim është mohuar si nga thafi Tony Blair, ashtu dhe nga thafi kryeminist Rama, edhe vetë kryeminist Rama, i cili ka mohuar këtë pasur një takim mes Melonit dhe Tony Blair, të cilët në të njëjtën ditë mbritën në Shqipëri në takime të veçanta, pra nuk janë takuar mes tyre. Meloni mbrit në datë 14 dhe do nuk e di, më konfirmoni nëse kam Massimiliano, nuk e kam ende Massimilianon, por padyshim do ta kem Massimilianon në vim. E kemi? Massimiliano, besojmë dëgjon tashmë. Kishe vetë një problem të vogël me audion, por besoj tashmë jemi në rregull. Sì, li sento bene. Po, ju dëgjoj shumë mirë. Okay. Lidhja është në rregull. Okej, okay, Massimiliano, po ndalesh, u ndërpre audio tek momenti kur ti po the që nuk ka asgjë të keqe që Meloni takohet me Tony Blair, pra këtu u ndërpre biseda. Dicevo che in questa fase storica po thoshe se në këtë fazë historike Giorgia Meloni ka nevojë të zgjeroj fushën e njohjeve të saj në kuadër të marrëdhënieve me vendet evropiane. Ajo po luan një rol leadershipi të rëndësishëm. Nëse ajo dëshiron të afrohet, të vazhdojë influencën në Evropë, duhet të shlirohet nga tendencat nacionaliste dhe të mbështesë vlerat evropiane që janë antifashizmi, të drejtat e njeriu. Dhe ky është një shteg që Giorgia Meloni po ndjek e ku është në lojë e ardhmja e saj. E kemi parë tek Silvio Berlusconi në të kaluarën, a contare poco a livello internazionale. Që mund të ketë qeverisur mirë brenda në Itali, por që nuk pati influencën e duhur në rang ndërkombëtar. Edhe kryeministja Meloni nuk mund t'i lejojë këtë vetes, sepse edhe politika kombëtare kalon përmes Evropës. Dhe kjo do të thotë, nëse nuk realizohet, do të thotë humbasësh terren. Massimiliano, mendon që po krijohet një raport i veçantë mes kryeministri Shqipërisë dhe kryeministres italiane? Pa dyshim gjithmonë politika shqiptare me të politikën italiane, pavarësisht krave që kanë pasur marrëdhënie shumë të mira me cilin do kryeministër, por ndoshta marrëdhënia mes Ramës dhe Melonit mund të jetë më e mirë, duke pasur parasysh dhe afrimitetin që kanë pasur nëpër samite, ato videot me përqafime dhe puthjet nëpër samite, pra mund të krijohet një klim tjetër mes dy kryeministrave? Io penso insomma che Edi Rama sia un abile. Mendoj se Edi Rama është një politikan i avë dhe një tessitore di relazioni. Dhe një menaxhues i avë të marrëdhënieve. Qasja e tij që e kemi parë ndër vite është një lloj diplomacia e miqësisë që është dhe karakteristika kryesore e tij. Shqipëria ka shumë probleme që duhet të kalojë, por në një farë mënyre, si që do dhe tradita mesdhetare, marrëdhëniet personale janë të veçanta dhe kjo është një këndvështrim i rëndësishëm në këtë moment historik. Mendoj se nëse kjo marrëdhënie mes Ramës dhe Meloni do të jetë speciale, këtë do të tregoj koha dhe faktet. Që të jetë e tillë duhet të kalojnë disa pengesa. Është diaspora shqiptare në Itali, janë çështje të tjera si integrimi.
Ne nuk duhet të harojmë se për një periudhë të gjatë komunitetet shqiptare kanë qenë objekti kritikave në Itali, është krijuar një imazh negativ për ta, u akuzuan për shumë krime edhe kur nuk ishin për krime, kur nuk ishin ata përgjegjës për ato krime, pra kishte një paragjykim të gabuar. Dhe sot është edhe përgjegjësia për të devijuar këtë rrëfim mbi emigracionin dhe pasojat që emigracioni ka për Evropën. Shtegu evropian i Shqipërisë është i pakthyeshëm dhe po ashtu rrëfimi i duhur i historisë e migrantëve shqiptar dhe për ndihmën që shoqëria e tyre jep për komunitetet tona. Ecco, se Giorgia Meloni saprà in qualche modo Giorgia Meloni do di në një farë mënyre do ta njohë kapacitetin e saj politik për të una relazione speciale. Për të arritur një marrëdhënie speciale, do të përdor aftësitë e saj politike për të arritur një marrëdhënie speciale. Shqipëria ka probleme që duhet të zgjidhë, si në çështjen e rendit publik, krimit të organizuar, pasi është destinacion një shumë produkteve kriminale që më pas arrin në Evropë. Dhe kjo miqësi duhet të shoqërohet me një ndjesi për gjegjësie, jo vetëm për pjesën e Adriatikut, por për të gjithë Mesdheun. Ok, Maximiliano, duhet ndalem pak tek një lajmë, jo i mirë, por që pati jehon të madhe dhe në mediat, jo vetëm italiane, por ndërkombëtare. Katër turistë italianë larguan papaguar nga një restorant në Berat. Kjo nuk i bën gjithë italianët, gjithsoj, kështu që duhet ketë, nuk duhet kemi një din imazh për gjithë qytetarët e Italisë, por ishin katër persona të u larguan papaguar. Dhe Meloni urdhëroi ambasadorin Italisë në Shqipëri që të shkonte të paguante faturën. Dhe kjo pati dhe reagime shumë të dhe nga opozita në Itali. Nuk e di si është përcjellë ky lajm. Së pari besoj se ishte një gjest i ulët, një gjest kriminal, a i bashkon bas vetëmi që u larguan papaguar. Por ishte edhe një gjest deri dikuj detyrueshëm i kryeministrit Meloni për të paguar këtë faturë për të shmangur bërjen e një figure të keqe. Natyrisht ne nuk kemi një vend që nuk paguan, që nuk bën pagesat, ashtu sikur se dhe shqiptarët nuk janë një vend që prodhon vetëm krim, si që thuhet në mediat ndërkombëtare, dhe janë edhe italianët e shumë që këtë verë populluan Shqipërinë dhe nuk besoj se ka një problem tek pritshmëria në raportet dypalshe. Besoj se ky gjest ka qenë një gjest i ulët, por edhe ofensiv, fyes, ndaj atyre italianëve të ndershëm që paguajnë rregullisht nga xhepi i tyre. Mendoj se
da genitore compassionevole che mette Meloni partit drejt në vendimin e saj për të shlyer këtë pagesë, por për te i folklorit ka një të dhënë të rëndësishëm. Është e vërtet që edhe italianët duhet të dinë të sillen sipas zakoneve all'interno del diciamo dell'opinione pubblica internazionale. Kur kanë të bëjnë me opinionin e tyre publik në nivel ndërkombëtar. E kuptoj, por padyshim kjo ishte një rast paradik dhe me drejtë i the, nuk janë gjithë, nuk janë italianët ata që patën atë video, nuk janë shqiptarët ata që akuzohen për krime dhe për kriminal, pra janë individ. Krimi nuk ka komsi, janë të gjithë janë gjithë kombet, pra nuk është se një shqiptar është kriminal dhe gjithë shqiptarët janë kriminal, nuk është se një italian bën një veprim jo të bukur, ti e the veprim kriminal, po unë po them një veprim jo etik, po ruaj undisi etikën, pra duhet të kuptojmë që nuk janë të italianët, siç nuk janë këta shqiptarët, por Maximilian, duhet ndalem pak tek ky bum i madh i turizmit italian në Shqipëri. Ti padyshim ke pasur dhe ke shumë miq që kanë zgjedhur Shqipërinë për ta vizituar, ka pasur edhe shumë shkrime në mediat italiane lidhur me Shqipërinë dhe reagime nga kryesisht nga sipërmarrës, nga zona e Puljas, cilët thonë që janë larguar turistë, shkojnë në Shqipëri, nuk vinë më italianët këtu, për shkak të çmimeve. Çfarë po ndodh tashmë me turizmin në Itali? Çmimet janë realisht aq të mëdha sa thuan? Besoj se turizmi italian, ashtu si turizmi evropian, ka një problem spekulimi referuar disa çështjeve bazë, si që është inflacioni dhe kostoja e egzageruar e jetesës, fenomene që ushqen nga vetë operatorët turistik. Në Shqipëri ka pasur një boom, jo vetëm për hir të çmimeve të favorshme që ofron moneda juaj, por edhe sepse ka një shërbim klientësh që është më i mirë, sepse për herë të parë Shqipëria po zbulon turizmin në masë, por kurthet me të cilat do të përballet Shqipëria në të ardhmen janë të njëjta me ato që Italia ka përjetuar ndër vite. Accessibile, così non ci vuole molto a diventare una località turistica inaccessibile. Nga një pikë turistike aksesueshme, edhe ajo mund të kthehet në një pikë turistike të pa aksesueshme.